Reagimet të shumta kanë nxollur vrasja 18 vjeçare Lulzim Fejzullahu në Podujev nga dy të dyshuarit që janë të mitur. Nga dy të miturit i ndjeri së pari u godit me veturë, pastaj u rrap për vdekje me shkop bejzbolli. Mirë po si pas kodit të drejtsis për të mitur, saktësisht neni 35.2, maksimumi i burgimit për të mitur është 10 vjet për veprat të rënda penale të dënueshme me burgim të përjetëshëm. Për shkak të dënimit të ulët, profilet të ndryshme po kërkojnë rishikimin e dënimeve për të miturit në mënyrë që të parandalohen vrasjet e tilla. Por nga Ministria e Drejtësisë kanë deklaruar për Kanal 10 se për këtë duhen bërë një varg konsultimesh dhe duhet të jetë në përputhje me standardet ndërkombëtare. Kodi i drejtësisë për të mitur në substancë prek një fushë të ndjeshme dhe një sër masash e kufizimesh ndaj të miturve. Prandaj procesi të rishikimit të legjislacionit penal për të mitur do t'i duhet t'i parapri një gamë gjatë konsultimesh me aktor vendore ndërkombëtar, përfshir këtu ekspertë të çështjes për të adresuar ndryshime ligjore. Ministra e drejtësisë, çfarë do ndryshimi që ndërlidhet me këtë, është e hapur që ta diskutoj dhe trajtoj, por ndryshimet duhet të jenë në përputhje me standarde ndërkombëtare. Ndërkaqish, sekretari në Ministrinë e Drejtësisë, Ardian Bajraktari, deklaron se në raste kur të miturit kryejnë vrasje të tilla, nuk duhet marrë me dënimin e tyre, por me forcimin e sistemit të edukimit. Soj që duhet të punohet në shumë drejtimit të tjera që të merremi më shumë më shkakun se sa me pasojen, e në këtë drejtim natyrisht që edukimi është njëri prej elementeve kyçi që duhet të punojmë si shtet, si shoqëni, si familje e gjitha të tjerat. Por naturisht duhet punuar si që kemi thënë edhe në drejtim të rishikimit të politikës nëshkimore për faktin se po ka një numër të konsideruar shumë të rasteve kur kryerësit po janë recidivist. Teksa nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, Gzim Shala deklaron se duhet të punohet më shumë në edukimin dhe risocializimin e atyre fëmijëve që kryejnë veprat të tilla. Nuk ka dhe as nuk duhet të ketë mos tjetër përjashtimore për te i kësojt që përcaktohet me kodin e drejtësisë për të mitur. Pra, i gjithë fokusi, nas në rrethon nuk duhet jetë, nuk duhet jenë denimet kapitale drakonike ndaj fëmijeve, mirë po shteti duhet ta di dhe ta një përgjegjësinë që ka në raport në parandalimin e të miturve për të përfshirë në vepra penale. Raste të tilla kur të miturit kanë kryer vepra të rënda penale të vrasjeve kanë ndodhur mjaft shumë gjatë viteve të fundit në Kosovë. Rasti njëjt ishte edhe ai 16 vjeçarit Aulon Zeka, kur dy të mitur e kishin privuar nga jeta. Pas samitit të vendeve të Ballkanit Perëndimor të organizuar